Juli kund Luizit. A i ka propozuar Kjarës me një tekst Timin dhe Luizi ja kthen. Një nga të intervistuarit në Big Brother Live nga shtëpia mbrëmjen e djeshme ka qenë dhe Jul Deda, një prej finalistëve të këtij edicioni. Ai ka folur rreth eksperiencës brenda shtëpisë, planet kur të dalë dhe në një moment të intervistës ka sjellë vëmendje fituesin e edicionit të dytë Luizi. Luizi ka propozuar Kjarës me një tekst Timin: "Moj Juliet, unë do ta djeg shkodrën, është e imja ajo, kështu që shprehet Juli." A është kjo një ironi që Juli ka bërë për Luizin? Sa ka ishtë një përgjigje vjen prej Luit, i cili shkruan: "Teksti është i Sandruçit, po nejse."